Iku vera, mbaroi. E disa vera tjera po ikin kështu. Kështu që më tepër dashuri edhe largojini retë nga qielli juaj. Se ku i dihet, mbase thellë thellë brenda vetes. Jeni njerëz të mirë. Love you. Po ku jeni më problematikët e mi, ku jeni? Nxirrni fjalë të mira nga goja, sepse energjia që ju përcillni tek të tjerët, automatikisht e merrni dhe për vete, që do të thotë, kur ju flisni fjalë të këqija për dikë, edhe dita ju shkon ashtu. Kur ju jeni pozitiv, bëni një kompliment, flisni një fjalë të mirë, sigurisht merrni atë energjinë e mirë edhe jetoni lehtëshëm. Kështu që merrni jetën me sportivitet. Kur shikoni diçka të bukur, thojani dikujt. Mundohuni mos e fyeni kur nuk ju pëlqen diçka, mundohuni të gjeni mënyrën për t'ia thënë dhe jetoni më njerëz për vete. Jetoni për vete, sepse po na mbarojnë.